Presidenti i Republikës së Shqipërisë me dekretin numër 8208, 8209, 8210 të datës 31 maj 2013 ka caktuar datën e zhvillimit të zgjedhjeve të pjesëshme për kryetarin e bashkisë Bulqiz, Qarku Dibër, kryetarin e komunës Tuman, Qarku Durrës, si dhe kryetarin e njësisë bashkiake numër 1, Qarku Tiranë, datën 23 qershor 2013. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në zbatim të kodit zgjedhor ka filluar me njëherë marrjen e masave për sigurimin e infrastrukturës zgjedhore dhe logjistike për zhvillimin e këtyre zgjedhjeve. Ky institucion është i angazhuar maksimalisht për të garantuar zhvillimin e procesit zgjedhor për zgjedhjet për kuvendin, si dhe për zgjedhjet e pjesëshme vendore që do të zhvillohen në datën 23 qershor 2013.